Loredana dhe Jozi ndodhen në obor, duke diskutuar larg syve të tjerëve. Ajo e shikon me një shikim të butë, duke i dhënë një buzëqeshje të lehtë, ndërsa përpiqet ta bindë për diçka që duket se e ka menduar prej kohësh. Jozi, ne kemi kaluar shumë kohë bashkë këtu brenda. Unë e di që mes nesh ka një kimi dhe nuk mund ta mohosh këtë. Pse të mos e bëjmë zyrtare? I thot ajo me një ton të ëmbël, duke e parë drejt në sy. Jozi, i ulur i qetë, merr një frymëmarrje të thellë dhe tund kokën lehtë. Ai e di që Loredana po flet seriozisht, por nga ana tjetër, ai nuk dëshiron të lidhet emocionalisht. Pas një pauze të shkurtër, ai më në fund përgjigjet, Loredana, unë nuk dua të gënjej. Më pëlqen koha që kalojmë bashkë, por nuk jam gati për diçka serioze. Nëse ti kërkon një lidhje të vërtet, unë nuk mund të premtoj asgjë. Loredana mbetet e habitur nga përgjigja e tij, por përpiqet të mos e tregojë zhgënjimin e saj. Pra, çfarë po më thua? Që unë nuk të interesoj fare? E pyet ajo me një ton të lartë, duke ngritur vetullat. Jozi buzëqesh me ironi dhe ngre shpatullat. Nuk është kjo, por unë e shoh këtë më shumë si një lojë këtu brenda. Nëse do të lidhemi, do të jetë vetëm për lojë. Nuk dua të dal jashtë dhe të jemi i lodhur, me ty nuk jam tipi që lidhet seriozisht në këto rrethana. Loredana e shikon e shokuar, duke ndjerë se krenaria e saj është lënduar. Pra, ti po thua që unë jam thjesht pjesë e strategjisë tënde? E pyet ajo me një ton të ngarkuar emocionalisht. Jozi psheretin dhe i shmanget vështrimit të saj. Nuk e kam thënë ashtu, por unë nuk dua të bëj premtime boshe. Kur të dalim jashtë, secili do të ketë jetën e tij. Kështu që më mirë të mos e komplikojmë këtë gjë. Loredana ngushton buzët dhe tund kokën, duke u ndjerë e lënduar. Mirë atëherë, Jozi. E kuptova shumë qartë. Ti nuk je gati për asgjë të vërtetë dhe me sa duket, as nuk e ke menduar seriozisht këtë mes nesh. Ajo largohet e zhgënjur, duke e lënë Jozin të qëndrojë aty, i menduar. Megjithse ai nuk e shpreh hapur, duket se e kupton që fjalët e tij mund ta kenë lënduar më shumë se sa i kishte parashikuar. Loredana dhe Jozi janë ulur pranë njëri tjetrit në një cep të shtëpisë, larg syve dhe veshëve të banorëve të tjerë. Atmosfera mes tyre është e qetë, por njëherëzi e mbushur me pritshmëri. Loredana e shikon Jozin me një buzëqeshje të lehtë, sikur po mendon diçka prej kohësh dhe më në fund ka vendosur ta shprehë. Jozi, thot ajo me një ton të butë, duke e parë drejt në sy. Ke menduar ndonjëherë si do të jetë jeta jonë pasi të dalim nga shtëpia? Jozi e shikon me kureshtje, duke u mbështetur më mirë në divan. Më pse po ma bën këtë pyetje? Loredana buzëqesh dhe kalon gishtat në flokët e saj, sikur po përgatitet të thotë diçka të rëndësishme. Sepse kam menduar shumë për këtë dhe mendoj se ndoshta ne të dy mund të bëhemi një çift i vërtet, jo vetëm brenda shtëpisë. Jozi hap syt i befasuar, duke mos e pritur një deklaratë të tillë kaq hapur. Po ti e di që këtu brenda gjërat janë ndryshe. Jashtë është një botë tjetër, një realitet tjetër. Loredana tund kokën, duke u afruar më pranë tij. E di, por kjo nuk do të thotë që ne nuk mund ta provojmë. Deri tani kemi kaluar shumë momente të bukura bashkë, kemi ndihmuar njëri tjetrin, kemi qeshur, kemi bërë lojra. Nuk mendon se ndoshta kjo mund të jetë diçka më shumë se thjesht një lojë? Jozi qëndron për disa sekonda në heshtje, sikur po përpunon fjalët e saj. Pastaj buzëqesh lehtë dhe i shtrëngon dorën. Nuk e di, Loredana, por nëse ti e ndjen kështu, ndoshta ja vlen ta provojmë. Më pëlqen ideja që të mendojmë për diçka më shumë se ky spektakël. Loredana qesh dhe e shikon me një shkëlqim në sy. Atëherë, pse të mos bëjmë disa plane? Mund të udhëtojmë diku pas spektaklit, të kalojmë pak kohë vetëm ne të dy dhe të shohim se si do të funksionojë gjithçka mes nesh në jetën reale. Jozi tund kokën me miratim, duke u dukur më i bindur për idenë. Kjo më duket interesante. Le të shohim si do të shkojë çdo gjë. Ndoshta ky është vetëm fillimi i diçkaje të bukur. Të dy qeshin dhe vazhdojnë bisedën e tyre, duke ëndërruar për një të ardhme që ende nuk e dinë nëse do të bëhet realitet apo thjesht një iluzion i krijuar nga loja brenda shtëpisë.
Egli dhe Danja ndodhen në dhomën e ndenjes, ndërsa atmosfera mes tyre është e tensionuar. Egli duket e irrituar dhe nuk mund të përmbahet më. Ajo e shikon Danjen me një shikim të mprejtë dhe, pa e menduar 2 herë, i drejtohet me një ton të ashpër. Ti je një servile, Danja. E di shumë mirë çfarë ke bërë. Nuk e prisja këtë nga ty. Shpërthen Egli, duke kryqëzuar krahët. Danja, e kapur në befasi nga akuzat e Eglit, e shikon me habi, por brenda saj zemërimi fillon të vlojë. Më thuaj një arsye të vetme pse po më akuzon kështu. Unë nuk kam bërë asgjë kundër teje. I përgjigjet ajo, duke u afruar një hap më pranë Eglit. Egli nuk lëkundet. Mos u bëj sikur nuk di asgjë. Ti më tradhtove. Ma bëre pas shpine. Më ke hedhur poshtë për të përfituar vetë. I thot ajo me një ton të ngritur, ndërsa sytë e saj shndrisin nga shgënjimi. Danja e shtrëngon nofullën dhe tund kokën e shgënjur. Unë nuk i bëj ato gjëra. Ti thjesht nuk e duron dot që të tjerët të kenë mendimin e tyre. Nuk është faji im që ti sheh armiq kudo. Egli qesh me ironi dhe tund kokën. Ti e di shumë mirë se për çfarë po flas. Po bën sikur nuk kupton, por e vërteta është që ti ma bëre pas krahëve. Dhe tani, kur të ballafaqoj, bën sikur nuk di asgjë. Danja nuk mund ta përmbaj më veten. Unë nuk kam nevojë të jap llogari ty, Egli. Ti gjithmonë dramatizon gjithçka dhe kërkon fajtor kur ndoshta problemi është te vetja jote. I thot ajo me një ton të ashpër, duke u kthyer nga Egli me nervozizëm. Tensioni mes tyre rritet, ndërsa të dyja shohin njëra tjetrën me inat. Banorët e tjerë fillojnë të hedhin vështrime kurioztare drejt tyre, duke pritur se çfarë do të ndodhë më tej. Situata është gati të përshkallëzohet edhe më shumë. Danja dhe Egli ndodhen në mes të një debati të tensionuar, duke ngritur zërin ndaj njëra tjetrës në oborrin e shtëpisë. Të gjithë banorët i shikojnë nga larg, ndërsa situata duket se po përshkallëzohet. Egli është e acaruar dhe flet me nervozizëm, ndërsa Danja përpiqet të mbrohet duke argumentuar mendimin e saj me një ton të prerë. Ti gjithmonë mendon se je e pagabueshme, Egli. Por realiteti është ndryshe. Ti nuk e pranon kur je në gabim dhe gjithmonë përpiqesh të nxjerrësh të tjerët keq. I thot Danja me nervozizëm, duke e shikuar drejt në sy. Egli e shikon me përçmim dhe i përgjigjet menjëherë, mos më trego mua se çfarë bëj unë. Ti je ajo që nuk di të luash ndershëm. Ti vetëm bën sikur je e sinqert, por në fakt je një servile që kërkon të mbash anën e njerëzve që të japin avantazh. Në atë moment, Gjesti, i cili po i dëgjonte nga larg, vendos të ndërhyjë. Ai afrohet me një shprehje serioze në fytyrë dhe ngre dorën, duke u futur mes tyre për t'i ndarë. Mjaft, mjaft. Boll u grindët kot. Unë e dëgjova të gjithë bisedën dhe sinqerisht, Egli, ti je në gabim këtë herë. Thot ai me vendosmëri, duke i drejtuar një shikim të prerë Eglit. Egli e shikon me habi dhe zemërim. Ti po mbron Danjën tani? Që kur je bërë avokati i saj? E pyet ajo me ironi. Gjesti tund kokën dhe përgjigjet me qetësi, por me një ton të vendosur. Nuk është çështja se po mbroj Danjën, është çështja se ajo ka të drejtë. Ti po e sulmon pa arsye dhe po përpiqesh ta nxjerrësh keq, kur në fakt ajo nuk ka bërë asgjë gabim. E kupton që ndonjëherë duhet të pranosh edhe kur je gabim. Danja e dëgjon me vëmendje dhe ndihet e mbështetur nga fjalët e Gjestit. Ajo kalon duart në mes dhe buzëqesh me ironi. Ja, më në fund dikush që thot të vërtetën. Egli, nga ana tjetër, bëhet edhe më nervoze dhe tund kokën me shgënjim. Ti thjesht do të dukesh si njeriu i mirë, Gjesti. Por unë e di që edhe ti bën lojën tënde. Asnjë këtu nuk është i pastër. Thot ajo dhe largohet me nervozizëm, duke e lënë Gjestin dhe Danjën të shikojnë njëri tjetrin. Gjesti pshertin dhe i drejtohet Danjës, mos e merr personalisht, Egli është thjesht shumë impulsive. Më vonë do ta kuptoj që ti nuk i ke bërë asgjë. Danja tund kokën dhe qesh lehtë. E di, por është lodhshme të debatosh me të. Gjithsesi, faleminderit që ndërhyre.
Gjesti buzëqesh dhe I jep një të shtyrë të lehtë në shpatull, duke e kthyer atmosferën në diçka më të lehtë. S'ka përse. Thjesht nuk më pëlqen kur dikush akuzohet padrejtësisht. Ndërkohë, banorët e tjerë fillojnë të diskutojnë për këtë debat, duke bërë analiza të ndryshme mbi situatën. Por një gjë është e sigurt, ndërhyrja e Gjestit e bëri edhe më të komplikuar marrëdhënien mes tij dhe Eglit. Danja dhe Egli ndodhen në mes të një debati të ashpër, duke shkëmbyer fjalë të forta në dhomën e ndenjes. Atmosfera është e tensionuar dhe shikimet e tyre të ngulura tregojnë qartë se asnjëra nuk ka ndërmend të tërhiqet. Danja, e acaruar, ngre tonin dhe I drejtohet Eglit me një shprehje zhgënjimi në fytyrë. Egli, unë gjithmonë kam qenë pranë teje. Të kam mbështetur, të kam ndihmuar në çdo moment kur ke pasur nevojë. Si është e mundur që tani, në vend që të jesh mirënjohëse, ti po më kthen shpinën sikur unë të isha armik. Egli, duke tundur kokën dhe duke mërmëritur diçka me vete, I përgjigjet me nervozizëm. Unë nuk po të kthej shpinën, Danja. Thjesht, e kuptova që nuk mund t'i besoj më askujt këtu. Nuk e di më kush është I sinqert dhe kush thjesht po bën lojën e tij. Danja e shikon me zhgënjim dhe pshertin. Po si nuk mund të më besosh mua? Unë isha ajo që të mbrojta kur të gjithë ishin kundër teje. Unë isha ajo që të kam dëgjuar dhe të kam dhënë këshilla sa herë ke qenë në vështirësi. Dhe tani, vetëm sepse dikush të kam mbushur mendjen me fjalë boshe, ti më trajton sikur unë të kem bërë diçka të keqe? Egli kalon dorën në flok, duke e ndjerë tensionin e momentit. Danja, nuk është kaq e thjeshtë. Ka shumë gjëra që nuk I di. Unë thjesht kam nevojë për hapësirën time dhe për të kuptuar se çfarë po ndodh në të vërtetë. Danja tund kokën me zhgënjim dhe kalon duart në mes. Në rregull, Egli. Nëse kështu mendon, atëherë nuk kam çfarë të bëj më. Por dije që kur ta kuptosh se kush janë ata që të kanë përdorur, ndoshta do të jetë shumë vonë. Ajo kthen shpinën dhe largohet me hapa të shpejtë, duke e lënë Eglin të qëndrojë e ngrirë në vend, duke menduar për fjalët e saj. Ndërkohë, disa nga banorët e tjerë që kanë qenë duke dëgjuar nga larg fillojnë të komentojnë situatën, duke krijuar një atmosferë edhe më të ndezur në shtëpi. Gjesti dhe Egli janë ulur në këndin e tyre të preferuar në kopsht, larg syve të banorëve të tjerë, duke diskutuar për situatën brenda shtëpisë. Egli, me krahët e kryqëzuar, duket e menduar, ndërsa Gjesti, I mbështetur pas karriges, hedh vështrimin drejt shtëpisë, ku Jozi dhe Loredana po qëndrojnë bashkë. Unë të them një gjë, Egli, fillon ai, duke tundur kokën me mosbesim. Ata të dy, Jozi dhe Loredana, nuk kanë asnjë ndjenjë për njëri tjetrin. Gjithçka që bëjnë është për lojë, për strategji. Egli ngre vetullat dhe e shikon me kureshtje. Po pse mendon kështu? Ndoshta ndihen mirë bashkë, thjesht nuk e tregojnë aq shumë, thot ajo, por në zërin e saj duket një farë skepticizmi. Gjesti buzëqesh me ironi. Egli, unë e njoh shumë mirë Loredanën. Dhe gjithashtu e njoh Jozin. Ata nuk janë të dashuruar. Nuk kanë ndjenja aty, vetëm lojë dhe kalkulim. E shikon vetë si sillen. Një ditë janë shumë afër, ditën tjetër as që flasin me njëri tjetrin. Egli pshertin dhe sheh nga çifti në fjalë. E vërtet, disa herë duket sikur nuk kanë fare kimistri, por ndoshta është mënyra e tyre e të shprehurit, thot ajo, ende duke analizuar situatën. Gjesti tund kokën. Jo, Egli. Nuk është ashtu. Loredana është shumë e zgjuar dhe e di shumë mirë si ta përdor këtë marrëdhënie për të qëndruar sa më gjatë në lojë. Dhe Jozi? Ai thjesht ndjek lojën. Ai është I bindur se duke qenë qift në shtëpi, mund të fitojnë më shumë mbështetje nga publiku. Egli buzëqesh lehtë, por ende duket e pavendosur. Mund të kesh të drejtë, por ndoshta nuk është e gjitha një lojë. Ndoshta mes tyre ka diçka të vërtetë që ne nuk e shohim. Gjesti qesh dhe ngre supet. Po mirë, le të presim dhe ta shohim. Por unë të them që kjo është thjesht një marrëveshje mes tyre. Dhe në momentin që loja do të kërkoj diçka ndryshe, ata do ta braktisin njëri tjetrin pa asnjë problem. Egli hesht për një moment dhe më pas e shikon me një shprehje të menduar.
mbase ke të drejtë, por gjithsesi është argëtuese t'i shohësh. Gjesti qesh me ironi. Po, e vetmja gjë e mirë në këtë marrëdhënie është drama që sjell. Kjo i bën gjërat më interesante këtu brenda. Të dy qeshin lehtë, ndërsa vazhdojnë të vëzhgojnë çiftin në fjalë, duke pritur që loja të zbulojë të vërtetën e saj. Gjesti dhe Egli ndodhen në kuzhinë, larg syve të tjerëve, por tensioni mes tyre është i dukshëm. Egli ka një shikim të ftohtë dhe të prerë, ndërsa Gjesti, me duart në xhepa, përpiqet ta shpjegojë veten. Egli, të lutem, dëgjom një moment, thot ai, duke u përpjekur të mbajë një ton të qetë. Nuk ishte asnjëherë qëllimi im të lëndoja. E kupton këtë apo jo? Egli tund kokën dhe shikon nga dritarja, duke shmangur kontaktin me të. Gjesti, gjithmonë thua të njëjtën gjë. Më ke lënduar disa herë dhe çdo herë vjen me justifikime. Nuk të besoj më. Gjesti afrohet pak më shumë, por pa e kaluar kufirin e saj të hapësirës personale. E di që ndoshta nuk më beson tani, por unë nuk doja që gjërat të përfundonin kështu. Thjesht, ndonjëherë them gjëra pa menduar dhe më pas e kuptoj se mund të kem lënduar. Nuk ishte me qëllim. Egli kthehet nga ai me një shikim të mbushur me shgënjim. Pse gjithmonë duhet të ndodh kështu, Gjesti? Pse gjithmonë duhet të lëndohem unë në fund? Gjesti ulet në një nga karriget dhe lëshon një pëshërtim të thellë. Unë nuk e di, ndoshta sepse unë jam një idiot që nuk di të shpreh ndjenjat e tij siç duhet. Ndoshta sepse ndonjëherë them budallallçe dhe nuk e kuptoj që po të lëndoj. Por e di një gjë me siguri, Egli, nuk dua të shoh të mërzitur për shkakun tim. Egli e shikon për disa sekonda, si duke e studiuar, pastaj kthen kokën më njanë dhe pshertin. Gjesti, nuk e di nëse mund të besoj më. Kam dëgjuar shumë fjalë, por veprimet e tua tregojnë diçka tjetër. Gjesti e shikon me sytë e tij të sinqertë. Atëherë më lejo ta vërtetoj me veprime, jo me fjalë. Mes tyre bie një heshtje e ngarkuar me emocione, ndërsa Egli duket se po lufton me mendimet e saj. A do të mund ta falë ajo Gjestin, apo kjo do të jetë thjesht një tjetër bisedë pas zgjidhjes saj? Jozi dhe Loredana janë ulur në një cep të shtëpisë, duke u siguruar që askush nuk i dëgjon, ndërsa fillojnë të diskutojnë për planin e tyre kundër Gjestit. Të dy duken serioz, ndërsa fjalët e tyre janë të mbushura me vendosmëri dhe strategji. Unë nuk e duroj dot më Gjestin, thot Loredana me nervozizëm, duke përplasur duart mbi tavolinë. Ai sillet sikur është i pathyeshëm, por në të vërtetë është thjesht një manipulues. Është koha ta largojmë nga loja. Jozi tund kokën në shenjë miratimi, ndërsa mbështetet në karrige dhe e shikon Loredanën me një shprehje të menduar. E di, ai po bën shumë lëvizje të rrezikshme dhe po mundohet të na hedhë të gjithëve kundër njëri tjetrit. Nuk mund ta lëm të vazhdoj kështu. Nëse nuk e ndalim tani, ai do të na eliminojë një nga një. Loredana pshertin dhe kalon gishtat në flokët e saj, duke u menduar për një moment. E vetmja mënyrë që ai të largohet shpejt është me një zarf të zi. Nëse arrijmë të krijojmë një situatë të rëndë kundër tij, do ta detyrojmë vëllain e madh ta nxjerrë jashtë menjëherë. Jozi buzëqesh me ironi dhe mbështet bëryllat mbi gjunjë, duke u afruar më pranë saj. Dhe si do ta bëjmë këtë? Duhet një plan i zgjuar, diçka që të duket si një shkelje e rëndë dhe rregullave nga ana e tij. Nëse veprojmë me kujdes, ai do të jetë i eliminuar para se të kuptojë çfarë po ndodh. Loredana ngre vetullat dhe një buzëqeshje dinake i shfaqet në fytyrë. E thjesht. E dim që ai ka një temperament shpërthyes. Nëse e nxisim mjaftueshëm, mund ta bëjmë të reagojë ashpër. Ndoshta edhe ta detyrojmë të thotë diçka të palejueshme ose të sillet agresivisht. Pastaj, vëllai i madh nuk do të ketë zgjidhje tjetër veç se ta dënojë me zarf të zi. Jozi qesh dhe shikon nga larg, sikur po planifikon çdo hap në mendjen e tij. Për këtë duhet durim. Nuk mund ta bëjmë menjëherë, sepse do të duket e qëllimshme. Duhet të krijojmë situata që ta shtyjnë drejt gabimit, ta bëjmë të ndiejë presion derisa të shpërthejë vetë. Loredana tund kokën, duke u pajtuar plotësisht me idenë. E saktë. Do të veprojmë ngadalë, do ta bëjmë të ndihet i izoluar, do ta vendosim përballë të gjithëve.
Dhe kur të vijë momenti, ai do të bëjë një hap të gabuar dhe paf. Zarfi i zi do ta largojë nga loja. Të dy qeshin lehtë, duke ndjerë kënaqësinë e planit të tyre të fshehtë. Ata e dinë se për ta zbatuar këtë duhet të veprojnë me kujdes dhe të jenë të duruar. Por në mendjen e tyre, largimi i Gjestit është tashmë një fakt i kryer, vetëm koha do ta vërtetojë. Egli dhe Gjesti ndodhen në mes të dhomës së ndenjes, ndërsa tensioni mes tyre rritet nga sekonda në sekondë. Pas disa shkëmbimeve të fjalëve të ashpra, Egli humb durimin dhe, me një ton të prerë, i drejtohet Gjestit. Ti je një budalla, Gjesti. Nuk e kupton që gjithë këto që bën nuk kanë asnjë kuptim. Vetëm përpiqesh të luash lojra dhe të manipulosh njerëzit rreth teje. Gjesti qesh me ironi dhe tund kokën, sikur të mos e marrë seriozisht atë që po dëgjon. Pse nervozohesh kaq shumë, Egli? Mos ndoshta sepse e di që kam të drejtë? I thot ai, duke u përpjekur ta provokoj edhe më shumë. Egli e shikon me nervozizëm dhe i afrohet edhe më shumë, duke folur me një ton edhe më të ashpër. Ti gjithmonë mundohet t'ia futësh të tjerëve. Nuk të intereson askush përveç vetes tënde dhe vetëm sa bën lojra të pista. E kupton apo jo? Gjesti tund kokën, duke buzëqeshur sikur të kënaqet me zemërimin e saj. Egli, ti gjithmonë mendon se unë kam ndonjë plan të fshehtë. Po ndoshta je ti ajo që sheh shumë teori konspirative aty ku nuk ka asgjë. Egli përplas duart dhe shikon nga banorët e tjerë që janë dëshmitar të debatit. Të gjithë e dinë se si je ti, Gjesti. Nuk je aq i zgjuar sa mendon. Më mirë pranoje që nuk je asgjë tjetër veç se një manipulues i dështuar. Gjesti vazhdon të qesh dhe i afrohet edhe më shumë. Nëse jam aq budalla sa thua ti, atëherë pse po më kushton kaq shumë vëmendje? Mos ndoshta të interesoj më shumë se ç'do të pranosh? I thot ai, duke e sfiduar me një shikim provokues. Egli tund kokën dhe largon shikimin me nervozizëm. Mos u lodh kot, Gjesti. Nuk ka asnjë shans të më manipulosësh mua. Unë e di shumë mirë se çfarë njeriu je. Banorët e tjerë shikojnë të habitur këtë debat të tensionuar mes tyre, ndërsa Gjesti buzëqesh me vetbesim, sikur të kishte arritur atë që dëshironte, ta acaronte edhe më shumë Eglin, saj.